Ndonë se sezoni turistik sa po ka njësur, autoriteti portual Durrës bënd të ditur se kryqerat kanë prenotuar dheri tani 27 lundrime. Ndërkaq, për vitin në 2020, janë prenotuar edhe 8 kryqerat e para. Ga qendra informacionit mësohet se vetëm kryqerat Label de l'Adriatic dhe Monet do të ankorohen 19 herë radhazi në Durrës, thua se gjdo javë nga muaj shkurë dheri në shtator të këti viti. Bukuroshi Adriatikut, pas dy vizitave të para me 275 turist gjithsej, nuk do të mungoj në qytetin bregdetar për 7 ditë të tjera deri në mesin e muajt prill. Ania turistike do tjetë në port për sëri mëngjesin e kësaj të shtune, rreth orës 7:30 të mëngjesit. Dërsa kryqera Monet, e cila vjen për herë të parë në qytetin tom, parashikohet të sjell turist gjatë periudhës maj-shtator të këtij viti në 10 lundrime gjithsej. Sezoni turistik në portin e Durrësit këtë vit ka nisur më shpejt dhe do të zgjas mbi 9 muaj. Deri tani, në autoritetin portual është njoftuar dhe mbritja kryqerave dhe velerave të tjera turistike, si Seven Seas Voyager, Nautica, Sea Cloud, Sirena, Amera e të tjerë.